شده فیدانه چی کیو نیره چه گاو رادیو ناسپیکت تکنیک بودن مکافله ات نشتا مکا دید می نایت گوت سی سی دت سان چی گان دوز دی کنا مونوشون او شچر چی کنا پاس Me këto fjalë, drejtori informacionit në Klan Kosova, Gazmend Syla, po e lavdron ideatorin, që kjo shtëpi e madhe mediatike të ketë edhe radio në saj. Nëse ide e kom pasë në fillim për hapin në radios, Klanit i ka mungu edhe një radio me pas, kena bisedu edhe me drejtorin në drejtikon, ma patën plëtsu dëshirën. Kras punës disa muajshe, për Fidanin stresuese ishte edhe dita e djelë, kur edhe nisi transmitimi i punës në këtë medium. Pre mëngjesi ka qenë pak stres, diri sa kena fillu dore në orën 11, diri sa panën senet a jenë regullë gjithë shka e ju, se po të regoj, nuk kena qenë transmitim ma heret, është sa dita e parë, edhe nuk kena posë mundësi edhe mi testu senet ma heret në transmitim. Erën si të madhe, ky thot se ju kushtua anës teknike, në mënyrë që valet e radios të tinglojnë sa më mirë tek ndëgjuesit. U kam e mundim shumë në aspektin e teknikë, se është teknologjia të fundit, konfigurimet kanë qenë shumë fështira, mirë po e kena rritë gjithë shka me zvoshko dhe me IT-të dhe me pjesën tjetër teknikës. Pos dy frekuencave, dëgjuesit po ashtu kanë mundësi që të shkarkojnë aplikacionin Klan FM.